Jemi në magjistralen Ferizaj-Prishtinë, këtu tek lokali Dua Qeramika. Për me pa se çka ka për juve, hyna brenda dhe shkojmë bashkë. Këtu tek Dua Qeramika mund të gjeni edhe gjakuzi siç është kjo mbrapa meje me super kualitet dhe ka madje 20 deri në 50% zbritje. E nëse doni edhe tush unik me pas në banjon tuaj me stil minimalist, i keni këtu tek Dua Qeramik, të cilat janë me ngjyra shumë të veçanta. Për shembull, kjo ka ngjyrën are. E na qikat pa tjetër kur dojna me bo një grim shumë të mirë, na u do edhe një pasqyre si kjo e mirë, me opcionet ndryshme, për shembull kjo me opcionet e LED-it që i ndryshon ngjyrat, edhe kjo për pastrimin ose terjen e xhamit, kur mujna me avullu, edhe është kjo pjesa komodës që është me një material shumë të veçantë, e ku patjetër veç tek Dua Qeramik. E këto jena tek një model tjetër i banjos, po që ka shumë interesante se pllakat i kena me sugar effect edhe me carving. E nëse doni me shiju dushin, i kena edhe këto vaskat të cilat janë shumë të veçanta dhe të përshtatshme. E përveç kësaj, vaskës i bashkangjitet edhe kjo komoda me këtë pasqyrën shumë të veçantë, të cilat janë edhe shumë estetike për me u pa, edhe janë shumë komode dhe stabile për përdorim. E çka koka interesante kjo pjesë e komodës, se pasqyra koka me senzor. Shumë e rrallë për mu pa. E në këtë banjo pllakat janë me dimension 1,20 me 1,20. E nëse doni pllakat lehta për me u mirëmbajt, i keni këto me sugar effect me dimensione 60 me 1,20. E çka e bën të veçantë këtë banjo është se pllakat janë me imitim të mermerit onyx, e që i bën ato të duken sa më luksoze. I kemi këto pllakat të porcelanit që janë me imitim të drurit 60 me 1,20, ndërsa në këtë pjesën tjetër i kemi këto pllakat e mermerit, të cilat janë pra imitim i tyre, edhe që janë me ngjyra të ndryshme. E prej këtyre vaskave klasike e kemi edhe këtë vaskën e cila po shihet me stil mbretëror. Tek Dua Qeramik po shumë lloje të ndryshme të banjeve, një ndër to e veçantë, ekskluzive është edhe kjo pjesë e komodës e cila është me dy pasqyre, ndërkohë që vlen të theksojmë se zgjedhjet bën edhe sipas dimensioneve të ndryshme. E nëse doni me bo edhe kombinime me pllaka gjysmë mat apo me sugar effect, i keni edhe këto zgjedhje tek Dua Qeramik. Tek Dua Qeramik mund të gjeni gjithçka që mund ta kompletoni banjën tuaj. Madje janë edhe këto guaca të cilat janë të llojeve të ndryshme, madje ka prej tyre që janë antibakterial. E nëse doni me zbukuru banjën tuaj, e keni edhe këto pllaka dekor të cilat janë trend i fundit edhe që mundi me i gjetë tek Dua Qeramik. E nëse doni pllaka unike për ambientet e juaja, qoftë për shtëpi apo restorante, i gjeni këto tek Dua Qeramik me dimensione 1,20 1,20, edhe që kanë shumë të rehatshme për ecje edhe të bukura për të parë. Ndërkohë që në këtë pjesë i kemi edhe këto pllaka sugar effect me ngjyrën mint, të cilat janë shumë të veçanta dhe kanë një reflektim më ndryshe. E kemi edhe këtë lloj të banjës, e cila ka këtë pjesën e tushkabinës shumë të veçantë, madje këto dyert janë edhe me këtë pjesën e magnetit, të cilat janë shumë të përshtatshme për të mbyllur. Ndërkohë tek Dua Qeramik keni po ashtu edhe tavolina të ndryshme, të cilat janë me material laminam apo granit i përpunuar, ndërkohë që zgjedhjet bën sipas dimensioneve që ju i dëshironi.